Atëherë kam knasin më të madhe tani shikues të dashur që të prezantoj edhe të ftuarin tim të dytë, kësaj herë përmes Skype, ku është këngëtari joni i dashur dhe shumë simpatik për të gjithë ne, Yll Limani. Yll, përshëndetje. A e kemi regjia, të lutem? E kemi, të lutem, regjia. E rregullojmë Ylli kamerën pak. Përshëndetje Ylli, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se po ju gjej, kështu nga distanca. Faleminderit shumë, Yll, që ke gjetë kohë të jesh për pak minuta pjesë pas ditës dhe të jesh më afër fansave tu që janë të shumë të besoj. Me shumë grasi, faleminderit juve për ftesën. Ylli, a kemi mundësi me rregullu kamerën pak, apo thjesht... Në anën e kështu? Mirë, a kështu? Drejt, kjo është më e mira. Drejt, okej, perfekt. Faleminderit shumë, Yll. Si po kalon në këtë kohë të karantinës? E ditë kemi parë në disa lidhje, por që tash më është zgjatur. Këtë ditë karantinës... Edhe e ke pritur që do të zgjatet kaqë shumë. Jo, në fakt, nuk është... Së për flasë vesh për vete, po e ditë me këtë njështë që rije dhe që komunikoj që do ditë, e di që kretve ja u ka prish me një farë mjëre planet që i kemi pas për këtë pjesë vitet. Po, gjithëse, mirë, të umënu me najtë sa ma pozitiv, të umënu me najtë sa ma i fokusum në projekte, në punë, edhe të ledzu, të i pa të shpisë që zakonisht neve që e bojmë këtë profesion, jemi shumë shpesh larë këtyre, edhe kështu. Apo motivohesh dhe shta përshkruar tekste, këngë? Po, dëmanë, vetë mja anë pozitive, me nëjë e kësaj karantine, ka qenë që e ki fokusin tërkohën dhe të projektet që i ke njësë ma heret, kam me të gjysme edhe tash nuk ka kur farloj arsvetimi, as të kohës, as të rëthanave, thjesht fokusohësh i përfundan projektet që i kilan gjysme ma heret edhe kështu. Nuk ka kafe pas taj me miq, edhe kjo është rëndësishme. Ska shpërqëndrime të hengjeve familjare, të vendev, ditlinjev, të këshive, të lagjës, do më tonë një thjesht, jenë dhomë në tane, jenë thjesht të fokusumë në qëta që e banë. Ylli, apo të mungojnë në ndoshta shoqëria, familjarët, puna, takimet e punës, kafet e mëngjesit, të darkës që zakonisht i ke bërë gjithmonë? Normalisht, të ngëllam pak klishe, normalisht që të mungojnë koncerte, taj kontakti me fansat, me kënu kankt në për koncerte, me uthtu me shëtit, po pjesa ma e rand edhe ma e fështir e krejtësaj karantine ka qenë qaj janë normalja, me dalë me pikë kafe, me dalë me angën i drekë, me shëshni, me ekipën që punojmë bashkë. Dhe të taja, ato sanet normale që neve në abojnë kredve muni normal. Po, Ylli, besoj regullat i ke ndjekë të gjitha për mbrojtjen nga ky virus? Po, po, normal, durët, do me thanë, varë. Cili numër në letër njoftim je, apo del? Numëri 2, normalisht që e shfrytëzoj për me dalë, dhe të o një maj që i kry shërbimet familjare. A kemë duket shumë herë t'i bje në numërin 2, a? Po, herë përna e bjen prej nanëve në mëngjes dhe rinë dhe gjysë, herë pas dite. Të me thënë, sot të ke? Sot e kam pas dite. Okej, dil blej pitalkat, pra. Pitalkat, po, one i kënë dyqanë, one i kënë furë. Ylli, unë shpresoj që sa më shpejt kalojmë nga kjo kriz, që kemi, e kënë do një, ndoshta ide, ndo një mendim se kur t'jesh do të shlirojmë, e kja të vullnetin që vera do t'jetë e gjallë për të gjithë këngëtarët edhe për të gjithë ju edhe njerëzi që ju presim e padurim. Jo. A do t'ket vera, po jo? Do t'jetë verë, normalisht, po, nuk përse që do t'jetë verë. Me koncete, po klasë, po. Për intensitetet, unë personalisht nuk e mendoj një gjatil. Do t'jetë verë, po s'do t'jetë verë me intensitetin e verave të kaluara, dhe të të edhe. Nështë ta kjo nga bën mire dhe neve kitë këntarve dhe nga apsyt që nuk bën me mendu edhe me punu edhe me organizu kretë jetën rrëth sezonës dverës. Do t'me u shpënda adhe në pjesë tjera të vitit, angazhimet, publikimi i klipet kër i bojmë, edhe realisht një redizajnim i skenës e industrisë muzikora. Ylli, falënderit shumë që nga ke dhënë kaqë fjallë pozitive, pozitivitet me këtë energji pozitive që ke gjithmonë. Falënderit shumë për juve, është shumë kënaqësi. Qëndrosh i tillë gjithmonë, falënderit për paraqitjen.
Shikues dashur, ishte Yll Limani, ku pa durim po presim do shta këngë të reja nga ai, por që e pam edhe na tha dhe vetë se është duke u motivuar dhe duke punuar sa më shumë në karantinë. Kemi parë pak ditët e ti të izolimit që janë pothuajse të njëjta me të gjithë njerëzit e tjerë. Do të shkëputemi për pak, shikues dashur, dhe do të bëjmë lidhjen e fundit me Skype për sot.